kabër dhjo shirop, marë bilë qira mundë. Pila ropësha, vetëm se da marë e veshë da në pegje që do në gjullë ka vder. A ty do pjasi lufta e vërtet, marë pila ropësha. Shumë shpejt do ju vi fundi, marë bilë qira mundë. Atere, si që dini që në atë kanë ndryshuar, nuk janë mësi më parë. Në gjurë po vjenë. Shumë shpejt, forcat. Atere, si që dini, një luft po vjen. Gjërat kanë ndryshuar, forcat speciale, ndërkombëtare, në Shqipëri. Atëherë, si që dini, gjonat kanë ndryshuar, nuk janë më si më përpara. Shumë shpejt, forcat speciale ndërkombëtare do të mbërrin në Shqipëri, për të kapur dhe të na vrarë. Unë sekretari i kësaj organizate, Mano Nera. Bëqia dhe mune, kujtu se do më kaldin ka shtletë mu. Këtë qivë shakurë më pjëtë. Pari karë të muri. Atërë, si që dini, një luft po vjenë. Gjërat kanë ndryshuar, nuk janë më si më përpara. Shumë shpejt, forcat speciale ndërkombëtare do të mbërrin në Shqipëri, për të bashkëpunuar me shtetin, për të rrëzuar dhe për të na kapur dhe për të na vrarë. Pyrë qire e mundi, ju qip, qa ratë në pjo, kujtoni që do më takni. Ju e një vaj kash të kam bërdi, ju shkadaru i gjithë me ramër, pyrë qire e mundi, ju qip, qa më bërë, me zërë. Atere, si që dini, një luft po vjenë, gjërat ka ndryshuar, nuk janë në mësime për para. Shumë shpejt, forcat speciale ndërkombëtare do të mbërrin në Shqipëri për të bashkëpunuar me shtetin edhe për të na rrëzuar. Unë si kryetari i kësaj organizate, Mano Nerë. Sa da morë vesh do në peshit, do ju qiratë dhe mund pivër, pivër ropësha. Keni për në hongër, kaj mërë bëllë qira mundi. Unë jam me do në peshin, jo 2 fishin, jap 700 fishin, jo forcë e luftës, vi ku shdet unë me do në peshin njëm. Dhe qip shë ratë më në pjellë, ka për dhe qirëf, ka për dhe shkataru gjilëve, bëllë qira mundi. Sa da mori veç në peqë, më plera, bëllë qira mundi. Kika një një? Më hangër kari, bëllë qira mundi. E gjeta pjellë në ropëve. A dhe më rashim motrën. O, me ne motrë, këte ka me e vramë, dhe t'ja fu se ikri mu të e suma mërë, dhe t'ja i qira. Ose rruj karin, ne palosën do në peqen e karin. Po s'kojnë më do në gjurë, së uqove, ja shivarë. Hëj, shivarë, të mëndë. Kusho atyre, di që shpesë e palosat shivarë. Oho, më shvillo, jam komisari. Komisari që do ju ndimojit të katën e organizatë Mano Nerë. A, komisari, hajde, hajde. Duhet të fillojmë më një herë me lëvizjen e kanaçeve të bakrit. Organizata ka humbur shumë të ardhurë që nga gabrita.
duhet të fillojmë më një herë lëvizjen e kanaçeve të bakrit. Organizata ka humbur shumë të ardhurat, që nga grabitja e Don Peces, prapë do thashë, prapë edhe jera. Duhet të fillojmë më një herë lëvizjen e kanaçeve të bakrit. Organizata ka humbur shumë të ardhurat, që nga grabitja e Don Peces. Duhet të fillojmë më një herë lëvizjen e kanaçeve të bakrit. Organizata ka humbur shumë të ardhurat, që nga grabit në shifsharop. U zot tyre. Dish kreset pa losat çivor. O, mu silo, jam komisari. Dom 5, po doja kisha qiro, po nuk kisha mundësi me vrat. Po zhua, te pilën e modre kisha vrat vet. Start. Ok, në regull, unë bëtoj Don Giulion. Atër është caktuar. Don Giulio është kryetari i ri i organizatës kriminale Manonerë. Ja ku jam qif sa motrën. Do thujem në teci qik shua. Start. Vrasë është Don Peçën, nuk është lider të ri të organizatës. Si pas të ratë ditës duhet të miratosh me votim nga antarët e tjerë të bandës. Zhot tyre, dilë shpeset palosat që varot. Ai që mbrava mu kapën të kapën tim të kobrën e ja e qi matën në vijë lona leo se s'pon nga e marrë lona akun e tit ku e Don Peçën e që mbrava mu kapën e e vijë lona përje me jo dhe ja e qi matën pa me vra fare dasi kare ull një armat shumë shumë shpetë në difund Don Peçën shumë shpetë Dom Peçë. Vetëm. Ulni armat. Ja të shofi mje. Dhe për të shofi mje. Oke, në regu, unë pëdoj Don Giulion. A ti Don Pedro dhe t'ja kisha i qia të ro, po nuk kisha mundësi me vraja, a qifësha a motrë, mund t'ila ti. Don Pedro që pëdoj ja kisha i qiro, po nuk kisha mundësi me vraja. E këshu, atë pilën e modre kisha vraja vet. E këshu, atë pilën e modre kisha vraja vet. E këshu, atë pilën e modre kisha vraja vet. Po, Tomi... O, për do t'ja i qi modrë, më do t'a vrasë.